Ua, ko kush naj pare me ma dhona, jo. Naj laptop, thash të bli. Po, zotin veç do pare, ami. Ja, çfarë? O, lodhe? Jo, po, ti? A e lodhë? Që, që shjetërën? A po unë naj pare, jo. A, laj, që atje si shkon vendi, kërë që që shumë për ky vend? Katastrofë. A dulen se ne? Boll do intelektuala, do të se po kalojnë, po... Çfarë? O, këta që lexojnë libra, këta janë tangal, krejt për këtyne s'ka buk, po. Nashti inshallah. Unë vetë për një dy bureka dhe një kos i kum bo, po. U nëm nëm. U nëm, mirë, mirë. Ne, tash, tash, halo herët, tash, tash, tash. Ky popull flen, be, flen, ky popull. A pet ka ki dola? Jena dalë, valla, çka ki me bo? Gjithë ju me sabah që tu e. E, po tash me sabah, na jena preciz. Na jena preciz ma shumë se ata të parlamentit atje. I, ha, ata po deshin kur po dojnë. Her flen, her flen, vjen ai shoferi ti për të te ti kqyrja, a pi hua nik të lmoa nik të sene. Ja, unë e ky, sukur Schaffhauseni, fabrika e Opel Volkswagenin Düsseldorf, tash e ka licencën Komoran. Komoran, Po, u qashtu, s'ko precizim. Ani ti o që mos i po thu kaq preciz si jem punë, Pa. po du më ta bo një pytje. Hajt fal. Cilën parti je? Cilën parti je? Po. Po e dihet breja shumë. Edhe sorrat në havo e din. Unë e thash po. Llapushnik po. Krejt ato farë predispozitat truporo elektorale janë që me Hashimin. Me Hashim Thaçin, ej! Ti që në cilën parti je? Allah, unë e me LDK-n. Jem konë me Rugovën, tani disha e tash me Fatmir Sejdiu. A po, a, ani pra. Që ti mos i thoke me Thaçin, e ty që në tjera herë. A e shka kemi bo për normal? S'ko lidhje, bre. Gjithmonë fiton me të fortin, o rrok ju të fortin, theshin këtë njerë. Nam, nam, vallahi mirë. S'ta është kthehet në shta. He, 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 a dole? Jo, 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 këtu, këtu me votu, duhet. çka me votu? E me votu, që Nga shka? Badihava nuk jena dalë të? Qa ashtu po, du... Po, gjë në po votoj, po me cilën parti je ti? Unë jam me LDK. A po? Po, he? Ti djali mirë, me cilën parti je? Unë jam me Thaçin. Ha, ti me Thaçin, a? Po, Ma të bukuroshin. po ti. Edhe i fort? Edhe i fort. Që e djali mirë. Ani, E ty tjera herë. ani, nuk ka problem, heq. E, tjera herë, me rëndësit, tjera herë, tjera herë, i knaqëm jam unë, edhe me tjera herë jam i knaqëm. Ta i shane? Që është dhe ti? Po, ne, po, po, ne, po. Ha, Qëre, kuku, lyps të kum lo, lyps gjeta që 30 vjet lyps. Që 30, që 40, sa dush, na, kime na gjithë gjithë, o qashtu të rënë. Eksperiencë 30 vjeçare. Bravo, qashtu, edhe na e dyta qëre na i ke, na i rrina besnik punës tonë. Je vërta, vërta, sikur ata ne knej, dikur më jalloni mjerë, klub atje, klub atje, klub atje, që hamomin, hiq, na jena preciz edhe besnik i rrim punës tonë. E çka jeni dalë këtu? Vota, vota, Ja hajde. këtu, ja këtu. Qa ashtu, vota këtu, hajde. Me cilën parti je bre ti? Unë jam për PDK. E ti? Unë e për LDK. Ha? Me LDK, a? Qëre, po ta me votue, kishini me Ramushin, po mësi s'ka ki me Ramushin, pa votoj Hamamin, që ta pa votoj. E budalla ki. Ky edhe këtë popull të shito budallën. A mo ka jebe. Shumë naiv popull, ama një ora milion. Budalla s'na dha, po kujtojnë që janë këni. Po na dhanë bollët atje, po qashtu. E dyta, na shumë dren duket, a i dojna për gjysta, po? E po qashtu, pro. Po këtë popull e qenë ka turbe. Qu i Për të nej, dojna, për qu i të nej, dojna. për të knej, për të nej, për të...